Sot jam në Arapaj, në njësinë administrative Strum, dhe jam këtu me Altinin, një prej fermerëve tanë më të mirë të zonës. Këtu jemi në fermën e tij dhe shohim rreth 30 krerë lop, një numër i konsiderueshëm. Si funksionon dhe si e menaxhon gjithë këto procese, Altin? Kjo ka dhe vështirësitë e saja, po me mundim edhe ja dalim. Ne si fillimisht e kemi filluar nga pak, edhe pastaj gradualisht duke rritur edhe numrin. Ti shohim pas në afër. Sa përfiton për një krerë? Për një lop ne përfitojmë 100.000 lekë të vjetra në vit. Në vit. Nëse po ky subvencionim duhet me SSB të ndryshojë. Ose po përgatitemi tani po bëjmë dhe një dhomilje, që ta bëjmë dhe atë me standarde, mund ta shohim.